Faleminderit, atëre, këtu mbyllen diskutimet edhe për këtë projekt ligj. Kalojmë në diskutimin e raportit vjetor për veprimtarinë e radio-televizionit publik shqiptar për vitin 2015, shqyrtimi dhe miratimi i projekt rezolutës. Si? Të mbaroj fjallën unë njëherë, pastaj mund të kërkosh për procedurë. Në mes fjallës times mund të kërkosh fjallën për procedurë. Atëre dhe miratimi projekt rezolutës, fjallën janë dy diskutant nga Grupi Parlamentari Partisë Demokratike, fjallën e ka zoti Tafaj, po më përpara zonja Elmazi për procedurë. E pastaj zoti Sali Berisha. Pas zoti Tafaj. Të qytetit Vlorës, të një të rajoneve 4 dhe 5, ishin në një protest para parlamentit, protest e cila vazhdojnë për disa ditve, jam banor të cilët si rjedhoje një projekti rekonstruksionit të rrugës transbalkanike faza 2, janë shpron suar... Zoti Peza, e di që s'është për procedurë, po si deputete e Vlorës... Dhe unë do t'ju lutesha edhe zonjës drejtuse të seancës edhe deputetve, si është më kanë dhënë një kërkesë të cilën unë dua t'u lexoj në emër të tyre. Kaq. Meqense kryeministri nuk i ka pritur. Pandi 2 minuta për të gjuar hallet e banorëve që dilen në rrugë, nuk janë shumë. Të nderuar deputet, ne banorët e rajonit numër 4 dhe 5 të qytetit të Vlorës, të prekur nga shpronësimi që kryhet për interes publik, rekonstruksioni i rrugës transbalkanike faza 2, ju drejtohemi juve në lidhje me problematikën e shfaqur gjatë këtij procesi. Jemi banor prej tre brezash të këtyre pronave. Këto prona në shumicën e rasteve janë me dokumentacion ligjor, pra me certifikat pronësie. Një pjesë e banorve ka ndërtuar në trojet e tyre, por nuk kanë certifikat pronësie, sepse janë ende në proces legalizimi. Çmimi i shpronësimit që na është komunikuar nga titullarët e bashkisë Vlorë është 229 euro për metër katror për ndërtesat, 281 euro për metër katror për apartamentet, çmime të cilat janë kostot e ndërtimit dhe shfrytëzimit sipas entit kombëtar të banesave, si dhe 60 euro metri katror për trojet. Në dijenin tuaj të nderuar deputet, a ka ndonjë ndërtues që shet apartamente me koston e tyre të ndërtimit? Në dijenin ton nuk ka asnjë ndërtues që të shes banesa nën koston e ndërtimit, sepse edhe vlerat që bashkia ofron prej 32.516 lek për metër katror nuk përfshin vlerat e mëposhme, ato të rjetit inxhinierik, të projektit, të studimit gjeologjik dhe sismik, të lejes së ndërtimit, të trualit dhe të shpenzimeve operacionale të EKB-s prej 4%. Ne kategorikisht jemi kundër këtyre çmimeve dhe kërkojmë të unifikohet zëri, ndërtesë dhe apartamente, sepse të gjitha janë shtëpi banimi. Të shpronsohemi me këto vlera, 500 euro për metër katror për banesat dhe 110 euro metër katror për trual. Të legalizohen ndërtesat që janë në proces legalizimi dhe të dëmshpërblehen edhe ato. 4. Të mos preket asnjë mur rrethues. Banese, shumica janë me leje ndërtimi dhe janë ndërtuar me kredi bankare në sistemin e kaluar, pa u dëmshpërblyer, sepse në ato mure është gjaku dhe djersa jonë e prindërve dhe e gjyshërve tanë. Në lidhje me këto kërkesa, zyrtarët e bashkisë Vlorë na janë përgjigjur. Për pikën e parë është një gabim i ZVRPP-ve që duhet i cilësonte ndërtesat shtëpi banimi. Prandaj i korrigjoni certifikatat pikërisht në këto zyra. Ne u kemi kërkuar që këtë lapsus të ZRPP-ve ta zgjidhi në rrugë institucionale, ata së bashku me këtë zyrë, por nuk kanë pranuar duke na thonë që duhet i drejtohemi individualisht kësaj zyre. Së dyti, për pikën e dytë, shteti është i varfër dhe nuk ka lek. Pra, do ua prishim shtëpit, por nuk ua paguajmë sepse nuk kemi para. Për pikën e tretë, nuk legalizohen sepse janë pa leje ndërtimi dhe ju nuk do të dëmshpërbleheni. Të nderuar deputet, ato janë banesa që janë ndërtuar me sakrificat të mëdha në trojet tona të lishme dhe jo duke prerë pyllin e sodës. Për pikën e katërt na thonë që nuk kemi lek për shtëpit, ju kërkoni edhe muret rrethues. Në një shtet ligjor, të nderuar deputet, paguhet edhe çdo prerje peme e jo më ndërtimi i lishëm i çdo natyre qoftë ai.
Ndaj ne kemi kërkuar që me qënë se pretendojmë se shteti është i varfër dhe nuk ka lek, të marri në konsiderat dy opcionet tona që janë. Një, në trojet që ngelen pas shpronësimit, enti banesave të ndërtoj palate. Gjatë kësaj kohë, neve të na paguhet qiraja e banesave dhe në përfundim të tyre, enti banesave të marrë në sipërfaqe ndërtimi koston financiare të ndërtimit të palateve dhe të qeras për ta paguar për banorët. Pjesën që mbetet, ta përfitojnë banorët e trojeve. Në këtë rast, kostua e shpronësimit për shtetin shqiptar do të jetë 0 lek. Së dyti, pra alternativa e dytë, ose në një zonë të krahasueshme me vendodhjen e trojeve tona, të na jepen metrat katror të trualit që na merret dhe lekët e kostos së ndërtimit të banesave që preken nga shpronësimi. Por edhe këto opsione, ata nuk kanë pranuar që t'i marri në konsiderat, sepse sipas bashkisë nuk janë ligjore. Për ne, ligji të cilit ata i referohen në qofse me të vërtet është i tillë, është absolutisht i gabuar dhe ju duhet ta ndryshoni atë. Nuk duam të zgjatemi në problemet drastike sociale që kryon ky shpronësim me kosto deri dhe në jetë njerëzish, prandaj të nderuar deputet, meni në konsiderat kërkesat tona, kërkesat të cilat në këndvështrimin e shumë banorve janë minimale. Në të kundërt, do të ketë përshkallëzim të situatës dhe asnjë banor nuk do të dalë nga banesat, por të gjithë do të flijohemi brenda tyre. Shpresojmë shumë që ju të nderuar deputet të meni parasysh kërkesat tona të lishme, në të kundërt, shprehim vendosmërinë tonë për të mos e njohur kur këtë lloj shpronësimi. Me respekt dhe kam firmosur disa dhjetra banor të këtyre zonave. Faleminderit, zonja Elmazi, fjallën e ka... Nështë do të ketë iniciativë për të ndryshuar atë ligjin cilit... Deputeti, po, faleminderit, fjallën e ka deputeti Tafaj.